nga se cili skaj që hedhnim syt, pamja ishte fantastike, me vende prallore e destinacione turistike. U nisëm drejt maleve të fshatit Pleshin të komunës së Ferizajt, sepse synim kishim ujvarën e tituluar nga banorët e fshatit Mulliri e Gjenve. Kureshtja ishte shumë e madhe për të mësuar rreth historisë e emrit dhe për të kuptuar se pse një ujvar mba një emër të tillë, të çuditshëm e të njëjtën kohë edhe friksues. Edhe pse rruga ishte e gjatë për të arritur deri aty, në shoqërinë tonë ishte Besnik Reka, banori i fshatit, i cili ka rrëfyer historinë se si banorët kur kanë dalë për të ecur nëpër male, kanë dëgjuar muzikë të dasmave e zëra të çuditshëm. Tani jemi te ujvara e Pleshinës. Më herët këtë vend e kanë quajtur Mullit e Gjenve, apo si që thujmë ne bashkëtarët mullet e Gjenove. Edhe se e the mullet e Gjenove, nuk është do një mulli i zakonshëm, po këtu është i jash zakonshëm. Nuk është që e ka nëj uj rjedhës që kanë blu misër, apo po, këta e kanë qëjtë pse se i kanë dëgju zonat dhe me kështë si kur të blu gjatë kohës dimit, kanë orë për më përnizu me drunë. Dhe gjatë asaj kohë, kur kanë arritë këtu, kanë dëgjuë edhe zona që thujnë që kanë bërë si dorësëm, apo e kanë thirë një eks person që i kanë thirë edhe i kanë dhonë, kanë menu që ashtë të hongër havëll apo diçka tjetër, kur u këty nëjës të gjendje normale, do të thë që nuk ka qenë të hongër havëll, po ka qenë diçka tjetër të hongër, dhe këtu janë ato më shumë të legendat apo të gojdhonat e këti veni këtu ku jemi. Por përveç kësaj, ajo që ka na befasoi ishte tregimi se si një djali moshës së re i cili kishte dalë për të ruajtur delet me agjen e ti, ishte zhdukur. Kanë ardhën, do me thonë, kanë ardhë për të ruajt delet, ka ardhë ai qoboni ka posë edhe djalin e vllaut, po thuhet që mon nuk është gjetë. Nuk do të thamë që të bajtë të frekshme këtë punë. Që më mos vizituat këtë vena dhe shka, po kjo ka ndodhë. Kjo ka ndodhë dhe thua se më ajtë djallë nuk është gjindë. Si pas gojdhënave në përvrimat e kryuara, thua se aty brenda qëndronte të diçka. Si po shifën edhe këto vrimat tani, si që kemi ndëgju për pleqve tonë, apo që ku kemi qenë këtu me bashkëtarë tonë, me katonorë tonë, këtu njifën si kur birat e Gjenove. Po, me ndohet që kanë qëndru këtu. Kjo është veni pikrisht i Gjenove. Po, t'ishtë e bestushme s'ki shumor në këtu sëtë. E kështu që nabele e shpesh edhe kur t'vina me bashkëtarët, apo me njerë shto që dojtë t'jetë që në t'vinë t'a vizitojnë këtë venë, shpesh edhe bojmë hajgore në mezveti që të vetut njën i tjetrin, s'kena ndëgju, po thuj se 70 vite dhe kënina mos të ndëgju asë një gjanë. Po i vora që të tashënë, nuk u një më herët si u i vora Pleshinës, po një si mullet e Gjenove. Pra ndaj edhe kjo, që ndoshtë edhe kjo ka bojt vetën që njerëzit kanë qenë të frekshëm, po u i vora Pleshinës vërtetja vlen të vizituhet, sa është një vend shumë i bukur, si që dhe të shurë në nga. Me gjitha duke lën anash këtë histori, rjedha ujvarave të kryante një emocion të papërshkrueshëm. Në ditët e sotme, banorët e fshatët, por edhe turistët e vizitojnë këtë vend të mrekullueshëm për të përjetuar të njëjtin emocion. Një fshat që çdo herë kur shkojmë për ta vizituar na surprizon me pamjet, por edhe me histori interesante e të çuditshme që ka.